Moti vjen tek ju nga uji Tamara. Përshëndetje shikues e Report TV, jemi bashkë sot për t'u njohur me parashikimin e motit për datë 6 dhe 7 mars. Ky shiu na i prishi planet e fundjavës duke sjell vranësira dhe rreshje në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Ku më të dukshme, rreshjet e shiu do të jenë në zonat bregdetare dhe ato të ulta. Ndërsa në zonat malore do të kemi shfaqje të rreshjeve të dëborës, të cilat më të theksuara do të jenë në juglindje të vendit. Temperaturat e ardhë do të pësojnë rënë në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga minus 3 gradë Celsius në 12 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 35 km për orë, kryesisht nga drejtimi veri perëndimor. Ndërsa në brigjet e tarë do të krijohet dallëzim 2 deri në 3 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për ditën e nesërme. Sipas Meteoalp, territori shqiptar në pjesën më të madhe të tij do të paraqitet me motë vranët, ku më të dukshme vranësira dhe rreshjet e shiut do të jenë në ulëtësirën perëndimore. Ndërsa në zonat veriore dhe ato juglindore do të kemi shfaqje të rreshjeve të pakta të dëborës. Vendet qendrore do të paraqiten me rreshje të pakta shiu. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rënë në mëngjes, por do të rriten në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga minus 3 gradë Celsius deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryrë lehtë me shpejtësi 28 km për orë, kryesisht nga drejtimi perëndimor, ndërsa në brigjet hetare do të krijohet dallëzim 1 deri në 2 ballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e motit për rajonin dhe Europën. Sipas Meteoalp, Europa veriore dhe ajo qendrore do të paraqiten në kushte të qëndrueshme atmosferike, ku do të kemi kthjellime dhe vranësira të pakta. Ndryshe do të jetë situata në Europën lindore, ku do të kemi shfaqje të rreshjeve të dëborës. Gjithashtu me vranësira dhe rreshje shiu, do të kemi dhe Europën jug perëndimore. Ky ishte parashikimi i motit për sot. Faleminderit dhe mirë dëgjofshëm. Moti erdhi tek ju nga uji Tamara.